Gjë si? Alo, Aldo, më gjës. Kush jeni, nga pisni? Dedi nga Tirani, ju marë. Beno, si të kam? Ashtë era 2 që komunikujem bashk. Bujru, mla. Për temën të mora? Pa tjetër, urra. Atere, është një temë pak pikante, por... Unë them që nuk duhet të arrinë asë njëra palja sa tjetra palja që të kalojnë në dhunë. Por e që nuk duhet, po andodhë. Po ndodhë dhe jashtë zakonisht. Në që formë të nojnë burat nga gratë? Po në formën kur burat janë bidozvi, pianet, në formën e asaj. E qartë. Temën si ka shpjeti majtunës edhe nuk duhet më dhe kalojnë ekstrem. E kuptova. Rastet tjera nuk ka. E njëta gjërës edhe... Ndaj pëmërës maskulli, por gjithë të bënë shkollimi. Po maskulli, ti thua një të gjësh ndaj pëmërës edhe maskulli. Dhe më thënë që, ku ka bigjozgjie, pjanete, këtë më thua? Po gjërat atyla që nuk përgustohet ndaj shkisës e diska tjetër. Lëre, në regu. Falenderoj shumë dha për telefonatën. E galosht një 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 Bujrum 069-2021-003. Provojmë prapë, telefonat e mëngjesi. Në mëngjes, Aldo. Kush jeni, nga prisni? Gjenard nga Tirana. Gjenard, urdhëro. Vashko për temën e së flisja. Aha. Në fakt, kam dëgjuar një profesori im që shoqëron me shëndarkave, ku pinte kafe. Aha. Që dhunonte gruaja, kupton? Po si e dhunonte më burë? Qa bëndi, që bëja një bëgjëzi? Nuk i bëndë drek, por shumë një përtiste. Po se kjo është dhunë, po së bërë drek është dhunë, por në farë mënyre e tani të për buri e qarë e stomaku duhet e torturon të shkreti e torturon të më si e kuros të knishat e thoshe e kuros të vesh knishat dhe e kuros më aku të më thonë bënte pojkot të familje po kjo i shkreti sa vitë i martes kishte? Po kjo kishte 2 fëmijë më buri dhe 2 fëmijë të nëjnë po 2 fëmijë mund të këtë dhe për 2 vjetë po sa vitë i martes ka? Po ma madhe gosë e shëtë 30 vjeqë, shushu ka 31 vjetë martesë. Dhe mund të denoncon të kjo këtë gruan? Pa, mund të denoncon të, po si të denoncon të, zdi që të denoncon e. Pra, ndaj po të e është siklet ma shku i shkretë. Qa do bëjë shkreti? A ishë mi 30 vjetë martesë. U i ziu që pas ka heqër. E qartë. I ziu që pas ka heqër. Mi një shoku. Aja, rofshti, falemderi, dhe le prata e mëgjesi. Mi mëgjes, Aldo. Kush jeni nga vizdi? Oli nga Pieri. Ame, Oli. I uroj një ditë mbarë. Rofsh, Oli. Dhe kua se shë mirë për hajtë. Për varet. Kohën gjepe kemi. Kurse për dhunën, dash për femrat, dash për burat, unë nuk jam dakord. Me mirë të ndajnë, se sa të dhunojnë. Nuk është pytja i apo si dakord ti. Pytja është, a ka raste kur... Pa, plok. Në një formë, për dalë të mbaroj pytjen, moj. Në një formë, apo në një tjetër, burat dhunojnë nga gratë? Po, ka plot, ka metodat të ndryshme. Për shëmbull? Kur tha i djali për para, mund të lerin pa ngrenë, nuk e kuros, të gjitha gjerat. E kuptova. Nuk e pyet, del, ikën, vjen orën 12 natës. Êshtë dhunë dhe i burit, kjo? Për i natë burit. E marrë. Ka metodat të ndryshme. Qartë. Për mi, e mirë është, me mirë të ndajem. Po, të mirë në dimnë, rafsh. Mirë zemër, të falenderoj shumë, për që ndronë e plisë të tema. Ekziston dhuna e grave ndaj burave në një formë apo në një tjetër. Jepni mendimin tuaj në 069 20 21 003.